unë më bërë të shkurdes, edhe tash më ka ndosh me përbu në zemjen, për nuk e ka ndit, edhe me ka ndjaj mu kur me hitë, më së më kënë më bërë të shkurdes. Zemja momentale është shumë e mirë. Pacientat janë edhe në aspektin psikik të quaj janë maqet, se kam pasur një traumë të fituar nga eksplodim, mund të themi që janë stabil në aspektin shëndetësor, ne do t'i trajtojmë në aspektin lokal dhe në aspektin e përgjithshëm, kështu që gjendjen e tyre kemi në kontroll. E neve arsimtori i edukatës fizike, në ka që jashtë në edukatë fizike, në ka thonë rëni anejka ku i një konë një? Të më gjithë drutë, të në zemjet, se mundet me eksplodu. Në kemi kujtohë së është për hajgore, kështu e ta ne viskemi në e që përëmë, ta ne ka eksplodu. A i një konë shumë dzanë sa ofër kur ka eksplodu? Klasa janë 6-2, nuk kemi konë krejtë. Shëndetje bazës të temë është Shqyë që ka pështu për iskapuat vendime shumë trona, po atët ka pjesët e mjesët të për të shkët e përdume.